Mbrëmë gjithëve, drejt për së drejti në News 24, emisioni Shëndetit, dhe sot do ndalemi tek fëmijët. Jo vetëm se është dimër dhe kemi viroza apo dhe komplikacionet të tyre, po sepse janë më vulnerabël, nuk e kanë forcuar akoma imunitetin atë moshë dhe kanë gjithmonë probleme. Do tjetë me mua sot në këtë pjesë të parë mjeku neonatolog pediatër nga Spitali Amerikan, Ylli Berberi. Doktor, mirë se erdhe në studio. Do të flasim për fëmijët, dhe mirëserdhe. Kam kënaqësi të jemi bashkë. Në fakt dua të kujtoj të gjithë teleshikuesve dhe Facebook-un, pse jo, pyetjet për pediatrin janë gjithmonë të shumta sepse nuk është vetëm meraku i nënave të reja, por meraku i gjithë familjes për këto qenie të vogla, që dhe ato do forcohen, do ta forcojnë imunitetin e tyre, do t'i kalojnë dhe këto periudhat e smundjeve dhe të bëhen adult. E rëndësishme është të bëhen adult të shëndetshëm apo jo? Padyshim, tematika që ju po lançoni është tetë e rëndësishme, pasi ka të bëjë edhe për të ardhmen e të rriturve. Duke u ndalur në problematikat e grup moshave të ndryshme të fëmijëve, ne mund të prekim disa problematika që i përkasin grup moshës së fëmijës nga 0 deri në 12 muaj. Dhe le të nisim, base nuk marrim përsipër që ne thjesht do të ndojmë të themi ato çështjet më kryesore, sepse çdo individ, çdo është pacient i vogël, është rast më vete dhe kërkon konsulta të specializuar individuale. Megjithatë ne do themi ato këshillat dhe informacionet kyçe dhe nënat e thash mund të përfitojnë edhe të shkruajnë, sepse doktori është këtu dhe mund të përgjigjet. Fëmiria 0-12 muajsh është viti i parë. Doja të sqaroja pak atë që ju preket me fjalën pacient i vogël, që nuk është ai koncept që ne duhet ta përcjellim, pasi fëmia nuk duhet trajtuar asnjëherë nga persona që merren me kujdesin ndaj tyre. Duhet të merret fëmia si një, siç mendojnë të tjerë, si një i rritur në miniatur, pra i vogël, absolutisht jo. Fëmia ka të gjitha specifikat e veta për të cilën merret një departament përkatës që është pediatria, me gjitha nën fushat e veta. Kështu që thjesht, e preka pak me që më thatë që pacienti i vogël. Të vegjël. Kjo është ndryshimi, nuk është pacienti i vogël, por është një individ ndryshe nga të gjithë individet të tjerë që kërkon vëmendje të veçantë. Po i vogël mosh, ëh, sepse ajo është mosha pediatrike. Nuk është se ka unë preka se e thon dhe të tjerët e marrin fëmijën si një i rritur në miniaturë, po s'është ashtu. S'është ashtu. Ka veçantitë vetë ajo mosh. Ashtu si kundër ndryshon një mendim apo një recetë për të dhënë shumë shkencëtar, madje shumë mjek të hershëm si Celsiusi i hershëm fare që thoshte që nëse do vendosësh një mjekim, ndryshon mjekimi edhe për vajzën edhe për djalin. Domethënë deri aty duhet futemi jo më për fëmijën që ka personalizuar, ëh, të çdo rast më vete, problematik më vete, trajtim më vete. 0-12 muaj thuhet edhe nga pediatrit, neonatët, që është viti më i rëndësishëm faktikisht në jetën e njeriu. Pse është më i rëndësishëm? Është vit i rëndësishëm që mos ta topizojmë, themi më i rëndësishmi, se gjithë periudhat e vitit kanë rëndësi në vet, por është vit kohë i rëndësishëm për faktin se këtu hidhen shtyllat, si thua, betonizohet shëndeti i të ardhmes. Ne duhet të ndalemi tek gjërat që sapo njeriu ka dalë në jetë, fëmia sapo ka dalë në jetë, duhet që prindrit duhet të kujdesen se ç'duhet bërë me këtë fëmijë. Praktikisht, duke u nisur edhe nga përvoja mbarbotërore, por edhe në vendin ton, asistenca e mrekullueshme profesionale e stafit për të pritur fëmijën që në lindje që aty fillon. Duhet të jetë një grup specialistësh përkatës që të presi fëmijën me normat dhe me parametrat përkatës që i përkasin. Pastaj fillon çështja e vaksinimit. Dhe i shohim, ato i shohim çështjet një nga një dhe doktori komenton. Si të themi përmbledhja e pikave kyçe që na shoqërojnë në vitin e parë. Absolutisht po, kemi të bëjmë që në minutat e para ose në më njëherë pas lindjes në fillon vaksinimi i fëmijës, që janë vaksinat e përpiluara me një kalendar të miratuar edhe nga organizata botërore e shëndetësisë. Po, kalendar fletore deri 14-15 vjeç. Kalendar të cilin ne nuk ngelim shumë mbrapa edhe nga vendet më të zhvilluara.
pavarësisht se ka dhe aty specifikat e veta, duke ju përgjigjur kushtet që ka një vend përkatës. Skemat e vaksinimit janë pothuajse unike, por numri i vaksinave që përdoren ndryshojnë nga vendet caktuara. Vaksina është një armë tashmë që ndihmon popullatën mbar botërore, njerëzimin, për faktin se është një armë në duart e mjekëve për të parandaluar, për të prevenuar pra sëmundjet që shekuj më përpara bënin kërdinë. Kërdinë, si kryesisht infektive, të themi, është reaktonin edhe numrin më të madh të vdekjeve. Vaksinat i kemi të natë dy. Me gjithë diskutimet e botës të ndërthura vaksina pro dhe kundra, është e vërtetuar dhe ju mbështesni mendimin që vaksina absolutisht. Kjo më ngacmoni pak, sepse kemi në punën e përditshme këtë problemin e kundërshtimit të disa prindërve për një lloj vaksine që bëhet pas moshës 12 muaj. Ajo është më e diskutuara. Po, është vaksina MMR, që bëhet fjalë për një vaksinë, tri vaksinë që një studiues në Mbretërinë e Bashkuar, Andre Wakefield, në vitin 1998, për këtë vaksinë që po flasim, në bazë të studimeve që kishte bërë ai, lançoi në media, madje edhe në simpozium shkencore, duke thënë që kjo vaksinë është e rrezikshme, duke u nisur nga statistikat që kishte bërë për çështjen e autizmit. Unë nuk marr përsipër se nuk jam i dërguar i organizatës botërore së rëndësisë të thënë për është apo s'është, po duke u nisur nga literatura, vite më vonë, po ky shkencëtar e tërhoqi këtë mendim në rreth vitit 2004 dhe në vitin 2010 përfundimisht u largua ky mendim që kjo lloj vaksine jep probleme të fëmijëve për çështjet e autizmit. Autizmit nuk është as pak e vërtet. Megjithatë, vaksinat janë ato që janë, kalendari absolutisht. Vaksinat që bëhen në lindje, 2 muaj, 4 muaj, 6 muaj, 12 muaj, 14 muaj, 2 vjeç, pastaj vjen 4-6 vjeç, 14-16 vjeç dhe një e fundit që bëhet. Por problemi është sa mundësi reale ka për bërjen e vaksinave dhe ndërgjësimi njerëzve për këto vaksina. Rëndësinë e madhe që kanë këto vaksina. Se mendon, në qovë se një populat është e pa vaksinuar dhe vdekshmëria është x milion, qëfar suksesi bën këto x milion në bazë vaksinave bëhet zero, ose afrohet vlerës zero? Ushqyerja e fëmijës, gjithashtu topik i rëndësishëm dhe i kushtohet vëmendje sepse mbase edhe teoritë ndryshojnë me kalimin e viteve, mbase nuk kemi mbetur më me ato teoritë e gjysheve, megjithatë qumshi i xhirit vazhdon të jetë ushqimi më i rëndësishëm. Si kanë qenë ato teoritë e gjysheve që ta bëjmë çik me replikë? Në qoftë se ne deri dikur gjyshet i dëgjonim që mundoheshin t'i rrisnin fëmijët qoftë edhe me qumësht lope, 0 deri 1 vjeç, qumshi lopës absolutisht është indaluar për t'ja dhënë fëmijëve për gjithë pasojat që ai ka në vimësi, apo jo, doktor? Ju kuptoj shumë mirë. Pa dyshim që ushqyerja është baza e çdo mbijetese, jetese, zhvillimi të një qenie, e kryesisht njerëzore. Unë do rekomandoja dhe do t'im qoja me forcë të madhe, duke bërë një reklam të fuqishme për ushqimin e marrë nga nëna e vetë fëmijës, pra ushqimin e gjirit, pasi ushqyrja me gjirë është ushqyrja më e pazëvënsushme, ka shumë avantaje që nuk e zëvënson asë një industri e fuqishme e botës, pavarësisht tubimet dhe reklamat që bënë sot me qumështat formulet tjerë. Pra, unë do t'ju thoja çdo nënë të re, apo një nën që mendon që do bëhet një femër që mendon që nesër do bëhet nën, me një herë të vetëm të bëj të japi prioritet ushqyes me gjirë. Absolutisht 0 deri në 6 muaj, sidomos. Pastaj juve jeni me teorinë deri në 1 vjet? Ushqyerja me gjirë nuk ka ndonjë periudhë kohore, qoftë edhe 2 vjeç. Nuk është që duhet ta ndërpresi këtë muaj apo atë muaj. Rekomandohet që mirë është në qoftë se ka tregus përkatës që një fëmijë shton mirë në peshë, është i zhvilluar siç duhet, 4-6 muaj fëmia nuk ka nevojë për shtesa të tjera artificiale. Dhe nuk jepet ndonjë kufizim muajsh edhe nëse fëmia është 2 vjeç.
Edhe në qofë se fëmija është 2 vjeç edhe... Mund të pike nënë vetë. Ka kushtimi shqesë. Presupozohet që i ka ato vlera kë qumësht edhe... Unë thash, qumshi i gjirit, qumshi nënës, është qumshi më mirë i fabrikuar nga organizmi, për shumë avantaje, më kryesori është se fëmija po pinë nga qumësht i llojit të vetë. E fillojmë që këtu analizën. Ndërkohë ju e prekët pak edhe thatë nëse fëmija rritet mirë, apo shton në peshë, dhe nuk është vetëm shtimi në peshë, të themi ato parametrat e... Po, ka shumë tërgus për të parë se si po ecën fëmija. Si po zhvillohet. Po, si po ecën fëmija. Përsa i përket sasis, cilsis, ushqimi që merë fëmija, një tërgus është edhe shtimi në peshë për një periudhë kohë të caktuar. Për shumë, në qovë se do flasim për muajnë e partë të jetës, që quhet periudha neonatale, ose 3 muajt e parë, pas periudhës neonatale, fëmija normalisht duhet të shtojë në peshë rreth 30 gram në ditë. Pas taj 3 muajrin e dytë shkon 20-25 gram në ditë. Pas taj fillon edhe ullët. Vitin e parë fëmija, si të rëguz, duhet të kënë të qartë në natë vitet e parë, duhet të trefishoj peshën e lindjes. Peshën e lindjes. Janë këto të rëguz që edhe element të tjerë që të rëgojnë pasaj se si është bërë në të vërtet nga natë cilësore apo dhe sasiore. Me gjitha të dërri diku se mos arrojmë që kemi të bëjmë një nën të re që ka lindur fëmijë edhe fiksohen, të themi, me peshën e fëmijës edhe në base rinë e peshojnë edhe vënd dhe pa vënd, ashtë doja të thosha që në base pesha është tregusi kryesor, sepse duke pasur parasysh që fëmijë të ndryshëm, të bërë nga prindër të ndryshëm, base meret një mesatare, po se cili me ato... Për të parë se si po ecën dhe zhvillohet një fëmijë, ka dhe element të tjerë. Të tjerë, këtu duja të ndalëshë. Po, për shamu, në grupë moshat të ndryshme, ka element të ndryshëm. Por përgjësisht, peshë gjatësia, janë korelacionet me disë tyre, zhvillimi psikomotor, janë elementet bazë të fëmijës për të parë se si po ecën dhe zhvillohet. Që jo vetëm që ka rëndësi të madhe ushqyrja, por ka dhe faktor të tjerë. Vendi ku jeton fëmija, mikromjedisi, ambienti, shoqëria, ka shumë faktor. Por ne po ndalim kryesisht për atë që kemi mundësi të japim ca receta të gatshme në nënave të reja. Zbulimi i hershëm i anomalive, doktor? Tashmë ka vite që edhe në Shqipëri, po im qohet fort nga mjekët që punojnë pranë reparteve në neonatologi dhe pediatri, po kryesisht neonatologët, fëmijët e posa lindur, pa dyshim që nuk i japin, nuk i përcjellin shumë shenja apo simptoma mjekut që po meret me të hershme për të prevenuar një sëmundje të caktuar, për t'i paraprirë disa sëmundje të rëndësishme, si fibroza kistike, pankreasit, sëmundja e tiroides, sëmundjet e tjera hormonale, bëhet ajo që quhet testi i fëmijëve të posalindur, screening neonatal test, që përcakton ose jep vlera, rezultate, orientuese, madje dhe shumë afër diagnozës për të parandaluar. Dhe bëhet momentin që lindë, doktor? Bëhet momentin që lindë, me njërë? Me njërë, sa më shpejt ta bësh, sepse këto analizat që bëhen, ku është që lindë? Nga gjako, analiza gjako. Po, meren, tek fëmijët i posalindur. Këto analizat që bëhen për të parandaluar sëmundje që japi dëmtime në zhvillimin neuropsiqik të fëmijës. Sepse në muajt e parë nuk jep element dhe unë si mjek nuk kam ku ta shoh. Kur vjen momenti që fëmija nxjerr kokën, ne nuk e kemi parandaluar me masat prake për çdo sëmundje. Kjo është arsyeja që bëhen këto analiza. Por, më rëndësishme, këto që thash, ka edhe element të tjerë për të parandaluar sëmundje. Ndër ato është edhe problemi i displazisë kockore ose pozicionit në vendin e vetë të kockave të legenit. Të legenit. Rekomandohet prindit, pavarësisht se duhet të hidhen mendime dhe nga mjeku neonatolog me njëherë pas lindjes që ka këtë shenjë apo ka pa të shenjë, por rreth 6 apo 8 javësh rekomandohet prindit që duhet të bëjë një eko të këtyre artikulacioneve për të parë që kemi apo s'kemi element të tillë malformacioni. Më vonë, pastaj nëse si ka bërë, rekomandohet pas muajit 4-5 edhe një grafi
domethënë me rrezë X edhe të vaccinit për të parë që kemi apo s'kemi anomali të tjera, raste të tjera. Për të shmangur të themi të gjitha ato problematika që vite më parë pastaj dilnin, zbuloheshin më vonë dhe vueshin pasojat për gjithë jetën, ëh? Absolutisht, në jetën e përditshme kemi edhe sot njerëz që nuk është faji i tyre që vuajnë nga këto mos diagnostikimi herë. Mos diagnostikimi. Absolutisht. Sot, me një eko, me një grafi mbyllet. Me një analizë gjaku. Me një analizë gjaku mbyllet kuadri, themi një pak zbulimi. Pak shkohet drejt fjalës që ne po prevenojmë një përqindje të madhe sëmundjesh. Pastaj varet se sa forcë kemi ne për ta mjekuar atë sëmundje. Po të paktën ne e zbulojmë hershëm. Dhe sa më herët të zbulohen tilla sëmundje, aq më mirë është. Më të mëdha janë mundësitë. Absolutisht. Mundësitë e trajtimit. Mirë, do doja të ndaleshim më vonë tek mesazhet, fjala anemia dhe do flasim pak me doktorin apo mungesa e hekurit tek fëmijët. Doktor, është një problematik që tashmë është e njohur, ëh? Edhe e lidhur kjo me studimet bëra edhe nga Instituti i Shëndetit Publik edhe me keq ushqyerjen sidomos në zonat veriore të vendit tonë. Ç'mund të themi më tepër për anemin dhe fëmijët sepse është një shqetësim i nënave mbase është pyetja i ushqejmë siç duhet fëmijët apo nuk varet vetëm nga kjo? Anemia nga mungesa e hekurit apo anemia ferodeficitare nuk është se është vetëm tek fëmijët, është edhe tek të rriturit. Por ne po flasim për këtë grup mosh, për këtë grup mosh. Shiko, më njëherë pas lindjes ka element që tregohet se kush një fëmijë duhet quajtur anemik. Më njëherë pas lindjes, mekanizmat natyral tek neonati bëjnë që një element që na orienton ne për të parë që kemi është një hemoglobin. Hemoglobina në këto fëmijë ngrihet. Në muajin e 2 të 3 të pas lindjes ullet dhe rimer vetën përsëri nga muaj 6 dhe i 9. Këto janë mekanizma natural që përgjithsisht nuk duhet të mërzitën prindit nënat e reja në qoftë se nuk është sëmundja shumë serioze. Në parametrat optimale, ëh? Absolutisht. Domethënë, në qoftë se kemi vlera që afrohen tek norma, pa shenja kritike, simptomatike, pa shenja dhe simptoma, pra, atëherë kuptohet që ne duhet ta kemi parasysh që në fëmijërin të hershme, në 6 mujorin e parë, është kjo lëvizje. Kalon episode të tij. Po. Tani, janë shumë shkaqe që shkaktojnë anemin nga mungesa e hekurit. Duke filluar nga anemia e shkaktuar nga një hemoragji në traktin gastrointestinal apo dhe më tutje, organe, aparate të tjera. Në rastet më të rënda. Absolut. Jo, nuk është se janë më të rënda, por që ekzistojnë. Ekziston mundësia. Pastaj varion, është hemoragji e madhe, është akute apo kronike, për të përcaktuar. Kemi të bëjmë me që shkaktojnë dhe anemi që nëna duhet ta dinë. Ushqyerja me gjithë, që të ndalemi ato që thamë çfarë, ka avantazhe në përthithjen e hekurit. E mirë të hekurit. Bravo, ku shkon ky qumsh i nënës në traktin gastrointestinal, në pjesën fillestare të zorës së hollë, aty qumshti i nënës është më mirë, është 2-3 herë më i asimilueshëm se sa qumshti i lopës, qoftë edhe me formula. Kjo diskutohet si ja lënë, ja atribojnë, pasi qumshti i formulave është ka përqendrim pak a shumë kalqiumi ose aftësi me u lidhur me kalqium më ndryshe se sa qumshti nënës, ka afinitet më të mirë qumshti i nënës, prandaj mçohet. Dhe në qoftë se, e thashtë të shembull, në qoftë se fëmijët e ndryshëm ushqen vetëm me qumsht lopë dhe me sasi të mëdha, bën ajo që të ulet niveli i absorbimit të hekurit. Pasi për këtë afinitet që ka tash tek qumshi i lopës, bën që të shkaktohet gradualisht një anemi. Dhe për të parë anemi, gjëja më rutinë duhet bërë një analizë gjaku i fëmijës. Dhe nuk ka arsye sepse të reagojnë për të thënë prindit se aman doktor sepse është traumatike, nuk dua ta çpoj, nuk bëhet fjalë për të parë që kush është më i rëndësishëm, një çpim apo një. Si e rekomandoni ju doktor të themi këtë, të themi periodicitetin e kësaj analize? 2 vjeç, 3 vjeç, një herë në vit apo jo, si e shikoni ju? Jo, e nderuar Adan, nuk ka lidhje me periodicitetin, po ka lidhje me shenjat dhe simptomat
që fëmia... A, nuk është një gjë që duhet bërë në formë check-up-i, e kuptova. Është tjetër gjë, organizimi punës në formë të planifikuar. Po, kuptova. Bëjmë check-up një herë kaq, një herë aq. Ne po flasim për para një fëmije që dyshohet nga mjeku... Shfaq problemat. Po, e para që bie në sy tek një fëmijë që vuan nga çështja anemie, nga mungesa e hekurit, sepse mungesa e hekurit nuk është gjë tjetër, është një anemi mikrocitare hipokrome, që do të thotë eritrociti është pak më i zvogluar se sa norma, e ka humbur çka të formën natyrale që ka dhe me vështirësi e bën funksionin që duhet bëj. Në raste të tilla, shumë organe, madje edhe sisteme vuajnë nga mungesa ose nga ujja... Dhe shkojnë zinxhir. Shkojnë zinxhir. Dhe pasqyrohet, ndër të tjera, nëpërmjet çfarë shikojmë ne tek fëmia, një fëmijë zbet. Një fëmijë që grindet. Që lodhet. Një fëmijë mund... Se janë dy lojshe. Mund tjetë një fëmijë mjaft i dobet, por mund tjetë edhe i fëmijë adipoz. Por që ka anemi brënda. Një fëmijë që grindet her pas here, pashka. Ka një irritabilitet të jashtë zakonshë. Një fëmijë që nuk shton. E zëmë rastin që, e kalema të rastin që ishte me shtesë, po që nuk shton në pesh. Pastaj, ndërlikimet janë nga më të ndryshme, dhe më të rëndësishme janë ata për hir të funksionit që ka ky hekuri për të transportuar në gjithë qelizat e organizmit, ka dhe probleme, jep probleme të ndryshme në vonesa në zhvillim, për fëmijët më të rritur, për fëmijët dhe adoleshentët... Dhe në psikomotore dhe ta? Nervore, pa tjetër, janë më apatik, lodhen shpejt, janë pavëmendshëm në shkollë, rezultatet i kanë më të ulëra se sa duhet i ketë normalisht një adoleshent. Një anemi e fëmiris është tendencë për një anemi në mosh madhore, tek një individ nuk ka të bërë. Nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. Duhet eliminuar shkaku që na jep, duke, dalim ka ajo krasë shenjave që përmend që i kësaj prekëm, se janë më me detaje, pas te kalohet që ose përcakton që ke një anemi nga mungesa e hekurit, kuptohet, kras rekomandime për ushqyerjen siç duhet të fëmijës, duhet i thuash edhe që fëmia duhet marri zëvendësues, që merret me kriprat e hekurit, të formave të ndryshme që qarkullojnë në rrjetin farmaceutik. Mjekimi shkon që nuk duhet të neglizhojnë prindrit, të paktën 8 javë, më njëherë pasi analizë gjallë ka dalë normal. Pra do vazhdohet goxha gjatë. Kështu që do ndurim, do ndurim dhe kontakt me mjekun pediatër. Mirë, absolutisht, kalojmë tek slajdi tjetër, absolutisht jemi në periudë dimri dhe virozat janë ato që na shqetësojnë më shumë. Dhe kam dhe një mesazh, nxjerrim atë mesazhin që kishte ardhur që më përpara emisionit, një nën me një fëmijë 2 vjeç. E lexojmë bashkë të shohim si e këshillon doktori. Tani jemi këtu edhe ndërsa dalë ajo ndonjë. 24 muaj dhe thot disa jo, mesazhin që ka ardhur më përpara se të filloj emisioni, jo këtë që ka ardhur tani. Në këtë periudhë stinore që jemi, padyshim, në mjediset kolektive si çerdhe, kopësht, shkolla e tjerë, mundësia për të shumuar absolutisht është më e madhe nga kolektivi. Po, dhe mënyra si transmetohet nga njëri në një tjetër nëpërmjet mekanizmave të transmetimit bën të mundur që këto mjedisa, në këto mjedise kolektive të shpërndahen dhe të krijojnë infeksione të rrugëve të sipërit frymarrë kryesisht më tepër tek fëmijët. Tek fëmijët. Edhe ky është dhe shqetësimi, prandaj do doja ta konkretizonim këtë pjesë me mesazhe. Djalin 2 vjeç e çojnë në çerdhe, siç thatë edhe ju, këto mjediset kolektive është i mbarë në ushqim, por vetëm se smuret shpesh. Gjatë gjithë kohës është me hundë dhe koll, gjatë periudhës së dimrit duhet i jap vitamina në mënyrë që t'i rritet imuniteti? Shiko, problemi... Smuret shpesh, thotë zonja, fëmijë 2 vjeç. Unë doja të ndalesha pavarësisht se mund të ketë dhe subjektivizma në përshkrimin e të dhënave, shenjave dhe simptomeve që na tregon, duhet të kemi parasysh që nuk është e fjalë e thënë nga një mjek pediatër apo dhe mjek tjetër që unë po t'jap vitamina dhe imuniteti të rregullohet. Imuniteti në tërësi realizohet nëpërmjet asaj që ne kemi trashëguar vetë, por edhe asaj artificial që bëhet si shtam pak a shumë me vaksina apo forma të tjera imunoglobulinash që bëjnë të mundur forcimin apo ringjalljen e imunitetit. Rasti që thot ajo nëna e fëmijës që përsëritet her pas here është shumë faktoriale që një fëmijë i vogël
të bien kontakt her pas here me infeksione virale apo mikrobike, të paraqesë ato shenja, e para që duhet bërë, duhet të vizitohet tek një mjek specialist dhe të kërkojë nga mjeku specialist për çdo recetë që jep mjeku specialist arsyen sepse po jep këtë recetë. Dhe jo gjithmonë duhet të shkojë dhe të marrë mjekim nëse nuk e ka të domosdoshme. Mbase disa viroza rresht, ja, është e mundur, kalon? Shiko, shtamet virale janë të shumta, por nuk do të thotë që të dëgjojmë zërin e një nëne dhe gjithmonë fëmia ka kaluar viroza. Duhet të dëgjojmë zërin e një mjeku profesional, të mjekut, që ka pra vendos... më këmbgulje dhe më eksplorim, jo thjesht. Nëse jemi përpara një situate të tillë, të një katari të rrugëve të sipërme të frymëmarrjes, nëse prindri ka një farë kulture pak a shumë profesionale, mjekësore, shikon që 3-4 ditë nuk po stabilizohet, pa tjetër, në ditën e 5-6, nëse fëmija... Ka tjetër ka filluar një komplikacion. Persiston, jo vetë komplikacion, po edhe kjo situatë virale mund t'japë se edhe vetë situata virale është sëmundje, pavarësisht se përgjithsisht nuk kanë mjekim specifik. Pastaj, nëse kjo ngelet, ngelet për të trajtuar si sëmundje virale, apo më vonë, pasi kalon 5 apo 7 ditë, ndoshta kemi një mbi infekcion tjetër mikrobik dhe ndodh një komplikacion nga më i ndryshëm, infekcion i bajameve që mund të jetë mikrobike dhe kërkon një mjekim me antibiotik duke edhe një kërkim më të thellë, të themi. Ose tjera. Vitaminën është e njëjta anon. Vitaminën D ja kam dhënë deri një vjet, është e rëndësishme që t'ia vazhdoj t'ia jap. Ju më duket pak skeptik për vitaminat, me thënë të drejtë. Unë nuk thash skeptik, unë nuk thash skeptik dhe nuk jam as pak mosbesues. Vitaminat janë element që futen në organizëm për të ndihmuar proceset jetësore të organizmit. Marin pjesë në shumë proceset biokimike, hormonale, ndihmojnë atë, por nuk mund të them që merr këtë vitaminë dhe ti shpëtove nga imuniteti, tashmë e ke imunitetin e rritur. Po, po. Duhet të ndërhy me vitamina. Vitamina D jepet në raste krahas veprimeve të efekteve të tjera. Vitamina D merret tek fëmijët e vegjël, të cilët mendohet që në ushqimin që merret ka deficiencë vitamine D, ne do t'ja zëvendësojmë për të bërë, për të ndihmuar në procesin e mineralizimit të kockave. Që në qovë se ka një deficiencë të shprehur vitamine D, në qovë se ka marrë dhe nuk e merë, dëmtimet në nivel ato që duken të kockave janë të mëdha dhe nga muaj në muaj dhe nga vitin vit bën deformime të përhershme. Ne në Shqipëri para 25 vitesh shikonim raste të deformacionit të kockave që njihen me emrin rakit. Nërëm. Si rezultati kësaj. Po, po. Por sot janë të ralla për të mos thënë fare hasja e këtyre e fëmijëve me deformacione të tjera. Të themi një vjeç është e rëndësishme të vazhdoj t'ja jap apo nuk ka kufizim. Marrja e vitaminës nuk ka kufizim. Gjithsesi një konsult me pediatrin, konsult me pediatrin. Dhënia e vitaminës D tash ka të bëjë me si është situata e fëmijës. Çfarë zhvillimi ka fëmia? Nëse ka nevojë, ka për shembull, nëse tek fëmi 12 muaj që po thoni ju, ka një tregus krahas të tjerave, procesi dalje dhëmbëve, sa është numri i dhëmbëve, si është mbyllja apo është e hapur fontanela, kjo gropa që ndodhet në pjesën e përparme të kokës, si përballit. Janë ca elementë, si zhvillohet, ka djersë fëmija apo s'ka, sa shton në peshë, si është oreksi, flen apo s'flen mirë, e ka gjumin të çrregullt. Janë shumë element që nuk realizohen me një mikrofon studio. Edhe nuk thuhen dot, kështu që vetëm ai takimi me pediatrin i jep përgjigje të gjitha këtyre. Takimi me një mjek specialist i jep mundësinë mjekut për të parë gjendjen e fëmijës dhe për të dhënë recetën e mundshme ka apo s'ka nevojë për këtë. Nuk ka receta fikse stabil për një nozologji të caktuar. Çdo rast tham vetë. Gjithmonë jepet sipas grup moshave pediatrike dhe nozologjive që ato përqafojnë. Kemi një mesazh tjetër, 24 muaj thot disa fjalë, tregon të gjitha me gisht dhe më merr për dorë për çdo gjë që i duhet dhe me fëmijë të shumë aktiv, po nuk flet shumë fjalë siç ka moshën. A është kjo një vonesë të folurit? Mosha 18-24 muaj nuk është mosha që fëmia duhet të flasë me shumë fjalë në fjali. Prandaj dhe të dhënat nuk janë shumë adekuate. Mosha 12-14 muaj, deri 15 muaj, një fëmijë thot disa fjalë, 6-8 fjalë. Në moshën 18 muaj duhet të thot fjalë, po pas moshës 24 muaj duhet të thot në fjali të përbër nga të paktën 2 fjalë. Megjithatë, është shumë vështirë me aq të dhëna të thuash
është problematik apo s'është problematik. Duhet parë në vazhdimësi. Lypset komunikojnë ndoshta edhe me pediatër, po edhe me neuropediatër. Gjithsesi duhet parë. Duhet parë, e rëndësishme është që 15 muaj hemoglobina më doli 9.8. Çka shillon doktori? Po, siç folëm në fillim fare e cekëm çështjen e hemoglobinës, hemoglobina dhe elementë të tjerë janë tregues për të parë që si jemi me çështjen e anemisë. Në qoftë se do ndalemi sepse nuk mund të përcaktojmë vetëm atë hemoglobin që është apo s'është nga deficienca. Duhet parë eritrociti, duhet parë niveli hekurit në gjak, duhet parë niveli i feritinës e të tjera. Janë ca element që ndihmojnë mjekun pediatër. Në rasti konkret, ai mjek që shikon këtë hemoglobin 9.8 duhet ta zgjerojë vizitën patjetër, por edhe kërkesën e ekzaminimeve të gjata. Patjetër. Sepse një hemoglobin 9.8 nuk është normal, ne kemi një klasifikim të anemisë nga mungesa e hekurit, po që duhet bërë diferenca me anemi të tjera, mikrocitare dhe hipokrome. Është e ulët, themi në këtë rast. Po, nuk është normal, pra është e ulët. Po, patjetër. Në qoftë se klasifikimi i anemisë nga mungesa e hekurit, për të parë se sa grad është, kemi klasifikim të një anemie të lehtë që është të ja përgjigjes aty do po shkojmë. Kemi një anemi të lehtë, e klasifikojmë në anemi të lehtë nëse hemoglobina krahas të tjerave që i kemi parë, hemoglobina është nga 9 deri në 11. Nga 7 deri 9 është e mesme dhe 9-7 është e rëndë. Në prandaj ka shumë për të thënë për kujtoj dhe atë që tha aty që kur është në vlera që luajnë pak nga normali edhe nuk shikohen me atë. A ishin në momentet që fëmia sapo ka dalë në jetë tek neonati dhe 3-6 muajt e parë. Pas muajit 9, qofse parametrat që pam në ekzaminimet e gjakut njëkohësisht shoqërohen edhe me problematik tek fëmijët, siç thash, me një zbehtësi, anoreksi, thjerës, fëmijët më të mëdhej, pastaj se flas për fëmijët e vegjël, këto gjëra që shikojmë me sy, fëmijët edhe të mëdhej të japin informacion vet, janë më të dobët, nuk kanë dëshirë për të ndjekur mësimin, nuk japin rezultate, adoleshentët kanë edhe këto shenja të tjera dhe pastaj bëhet edhe përmbledhja e ekzaminimit të gjakut. Dhe vendoset më pas çfarë do bëhet. Patjetër mjekimi. I japim përgjigje shkurt i seksit mashkull është diagnostikuar me PLA. Po, piritazin në njërin vesh. Në njërin vesh ka aktualisht me diametrin 1 pikë. Mund të na thoni si përparojnë këto raste mbase duhet një nefro pediatër? Shiko, përderi shkurt, meqense janë të shqetësuar, se tham që bëhet fjala për fëmijë. Po dikush ka thënë që s'kam kohë të flas shkurt. Sepse ne që flasim një orientim. Sepse këto që flasim dhe ne çfarë nxjerrim nga goja bin në veshin e prindit që do ta fiksojë dhe çfarë të nxjerrim do ta nxjerrim lege artis, ashtu si që duhet. Të flasish për një ndryshim në organin, që është një organ jetik, si veshka, që është më e zmadhuar kaq dhe më e zvogluar kaq, duhet të bazohesh në shumë gjëra të tjera, cilë është shkaku, si është niveli, si është funksioni i veshkës, si është filtracioni, e shumë gjëra të tjera, dhe nuk mund të thuash bëhet apo s'bëhet, është apo s'është. Unë kam thënë gjithmonë doktor që ne nuk bëjmë diagnoza në emision, ne japim orientime dhe këshilla. Të paktën, një merak që ka prindi për një lidhje më të ngushtë me një nefropediatër, për një kontroll të themi një herë në 6 muaj, apo një herë në 3 muaj mund t'ia themi apo jo. Ai slak që sa po pam ne, padyshim që është marrë nga një mendim nefropediatri sepse i ka bërë ekon që e ka parë. Ka bërë një eko, ka parë imazhin ekografik dhe ka rezultuar që kjo veshkë është me këtë përmasa. Do të thonë ka informacione. Për informacion ai do ta marrë më të detajuar do ta marrë nga një nefropediatër sepse patjetër që mendimi i mjekut ngelet mendim dhe shihet edhe në vazhdimsi, Mirë, doktor, unë të falenderoj që ishit këtu. Patjetër që kjo e tham edhe para kur bëm bisedën paraprake që pediatri është gjithmonë i shumë kërkuar me telefon, me mesazhe, sepse fëmijët janë gjithmonë ato më vulnerabël, gjithë familja i ka syt aty, ë. Unë doja të thoja 2-3 fjali, nëse më lejohet, për sa i përket rëndësisë shërbimit pediatrik në Shqipëri, me që jetojmë dhe punojmë në Shqipëri, duhet që prindrit, nënat e reja, ta kenë të qartë që marrja e një mendimi të një specialisti, si që është pediatri, është detyrimisht
dhe jo gjithmonë të vrapojnë duke marrë receta në farmaci, duke ju sulur me kimi. Patyshim, duke ju sulur internetit për të marrë informacione që kanë vënë re që shumë nëna duke u futur për të marrë të dhëna për fëmijët e tyre, futën në internet dhe kërkojnë informacion për një sëmundje të caktuar. Se nuk janë selektive, se bëjnë dot selektivitetin, ato e bën vetëm mjeku. Por kalon në një lodhje neuropsiqike të vetë atyre, sepse ne kemi bërë koxha shkollë për këtë punë, specializim koxha, një CV e kemi në kurriz, një eksperiencë koxha dhe kur vjen puna për të marrë një mendim selektiv, duhet për të marrë një mendim. Duhet patjetër. Diagnostik apo terapeutik e kemi matemi disa herë pastaj vendosim. Gjithsesi, emisioni që më dha mundësinë për të komunikuar sado pak me nënat e reja, t'ju shërbej atyre. Ju falenderoj dhe juve. Falenderoj doktor, ju mirpres në studio. Përsëri sepse dhe një pjesë të mesazheve unë i falenderoj, por nuk kishim kohë që t'ju përgjigjeshim. Pak publicitet, ne shihemi së bashku në pjesën e dytë.